Pjesën këtu. I bëm të gjitha, na ka ngelur vetëm një. Ti themi mirëmbrëma atyre që kanë shumë rëndësi, sepse ata janë Big Brother. Shkojmë në shtëpi. Duartrokitja është për ju, mirëmbrëma, yje. Këtë pjesën këtu, në shajani Jonidës, kur e thot këtë pjesën këtu. Mirë, Shkurta, ne të urojmë shumë suksese tek Bigu i Shqipërisë apo kudo, kështu që mund të shkosh. Edhe nëse do reflektosh lirë, të jesh pak më mirënjohëse në jetë, do të ishte më mirë për ty. Faleminderit. Pra, spjegojni Jonidës që ata që e dinë që është Big Brotheri, një moderator që do ta ofendoja nëse do ta krahasoja me Jonidën, i thot Big Brotherin e bëjnë banoret, jo ti, Jonida. Apo dhe ty nuk më im tash me tonë as moderatore se ofendoj Ledionin, po da kuptosh, Big Brotherin nuk e bën ti. Rrogen e merr ti pi llojit Shkurtës, si banore.